Pretendenti për fronin mbretëror Leka Zogu ka mohuar akuzat e zëdhënësit të ministrisë së brendshme të Maqedonisë për krijimin e armatës Iliriada. Në një deklarim për mediat, trashëgimtari fronit mbretërori ka cilësuar akuzat e zyrtarëve maqedonas, pjesë një strategjie të vjetër për të agresuar në qendrimet kombëtare të shqiptarëve. Ato janë shpifjet të gatuara në kuzhinën e vjetër serbo-madhe për të paraqitur shqiptarët si luftë nxitës, citohet të ketë thënë Leka Zogu. Sipas tij, Maqedonia po përhap të tilla akuza për të mbuluar qendrimet e zyrtarëve të saj ekstremist që nuk duan të zbatojnë marrëveshjen e ohurit për ligjërimin e të drejtave të shqiptarëve. Leka Zogu duke theksuar edhe një herë se nuk ka krijuar asnjë grupim të quajtur sipas maqedonasve Fronti për Lirimin dhe Bashkimin e Trojeve Shqiptare, ka kujtuar se është rikthyer në ardhmë me ftesën e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë dhe ka deklaruar se është për zbatimin e të gjitha ligjeve të shtetit shqiptar.